let's play! Knock, knock, are you alone? No one's out here and I was not followed. Love, love, you're already home. Party's over and you don't look so good. Ha, baby. Sena një lejtli, shkun dy mujsh pëm edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të mu në më koni njeti. Foj është jam, jam a jo vash i kejti. Lejti shoqet që të thujnë si avë lejtis. Shpejtit harojnë si të bojnë frelë për veti. Mas leti ishkon mi dhonë fun ma. Para se me pas diçka ma shumë na. A po të kujtojnë atë kom shka këtu dhimbje tënë këtë kona. S'kom shka shpjegona veç po sigurona. Që je mirë edhe me njëherë po largona. Rrugve me shi, komër shumë ftoft edhe s'ka dashni. Iram refërt, jetë shpejt s'tu hi. Po ne pres me kulli. Apo njesh edhe ti vetën, sigur une i tretën. Tu e një fajtur vetën, që s'muna me ta ofru une ty. Jetën e ondra, vështigjeve t'arta, brigjeve t'kaltra. Jo distancave t'lakta, plot dhimbje, lot faqe tua t'lakta. Serish, padem, plaga. Zemër e thyme, kur s'ko mu këthyme t'pru të ndime. Vesh me zgju kujtime, edhe pse s'ka mu këthyme këshyrë mas shpine. E pranoj t'kum lëndu, a më tash s'po tentoj falje me t'kërku. E vet mja rrug dalje në funu kuptu, humbjen me marrë dhe me t'o mu largu. Deri kur t'u ma falj, une në për rrug t'u më smujt me unall. S'poj me t'o fru dashmi, pos fjall për shëndarjen t'u ars pa ta qare pa dal. Krenaria s'po mlem për me kajt në refren. Na mos e cëllën fjall që po e thoma kam dhem. Kishe kuptu, tishe kon kur temo. S'u më në me grushtu, kër e din s'në rënsen. Mas kik soj dhimje, që e pa të njën kët lidhje. Mora zemër në qkru për dit t'indje. Me t'i pru t'o kujtime. Baby, baby, na shtatë t'lundën bënaj tjetri. E kohën e humbën lejat vjetrit. Ashtu kështu, unë jam i njejti. Ashtu kështu, unë jam i njejti. Ashtu kështu, unë jam i njejti. Better love it.